Në fund të marsit të vitit 1998, Jetë Hasani angazhohet në batalionin e Brigadës 121 të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës të zonës operative të Pashtrikut. Në të parën herë kur e kum pa me uniformë të ushtrisë, më ka ardhën, a konën, ka sahati 10 natës. Edhe ka hinën mrena, valla e mu ka dokën një jeshi, e thash ate qitu e për unë, po, jemi kap ngrëk, thëmë për hajr kuft. E që tash i qesë më shiqore, e tash tha baba shiqore kemi qitë. Jemi kap ngrëk me to. Edhe i biri Avniu dhe e bija Myrvetja e veshën uniformën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës duke ndjekur rrugën e babait të tyre. Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ju kum bashkangjitë në vitin 98 në qershor, kam diku 5 qershore. Nga veriu heu vjen hataja, hedh kushtrimin hëj. Jet Hasani, Vete shqipes pas.